mashkulli ç'është. Mashkulli është një gjë që është shumë kërkues, që është shumë e papritur, por që shpesh është paft. Është paft. Për shembull, ka raste që meshkujt. Mos është kjo ndoshta që nuk i din. Po, jo, e po, është pa vaba. Për shembull, mashkulli ka një ereksion sa takon vagin prop ejakulacion me fund. 25 minuta do gjum. Iku me fund. Atëre, seksi kërkon dhe mashkulli duhet të jetë dirigjent. Mhm. Ke parë në orkestër ti ku e ka pikën orkestra të dobët, atje ka shkopin ai. Dhe mashkulli duhet të jetë dirigjent. Dhe duhet të njihet seksi. Dhe kjo është shumë e domosdoshme të njëjtë. Faza e parë është faza e afrimitetit, e pëlqimit, faza e dytë është akceptacioni. Nuk ka marrëdhënie seksuale sa hyn në shtëpi me gjithë çizme të bësh seks. Sepse seksi është traumatik, sepse gruaja do patjetër 10 minutë. Në këtë 10 minutë, tër sistemi hormonal bën lagjen e vaginës. Vagina është një organ i përkryer, art. Dhe është si punë e fizharmonikës, ka pala, dhe nuk do t'a di për madhësinë e mashkullit se ku është se ku është. Ajo hapet, zgjerohet, dhe i jep ekstazën, i jep kënaqësin e seksit. Tani, një qëndër e hiper seksuale, e hiper sistemit sistem nervor, shumë të rritur dhe të delikat, dhe të ndjeshëm është klitorisi.